Të sigurosh jetën, pronën dhe pasurinë është gjithmonë më shumë një domosdoshmëri. Garantimi i tyre kërkon partner të besueshëm, të cilët duhet të jenë të specializuar dhe trajnuar për të ofruar shërbime cilësore. Arms School Academy ofron në tregun shqiptar shërbimet më të kualifikuara në këtë drejtim përmes Pelikani Security, por sa të përgatitura janë këto ekipe në raste grabitjeje. Një prej klientëve të Pelikani Security po transporton një sasi të konsiderueshme parash përmes një autoblinde. Por një e papritur rrezikon sigurinë e klientit. Pas neutralizimit, salla qendrore operative dërgon përforcime me një herë në vendngjarje, e ndihmuar nga një sistem digital i vendodhjes dhe teknologjisë së fundit të komunikimit. Shqiponia 1, Shqiponia, si më dëgjoni? Keni alarm në rrugën Tiranë-Kashar, sunuar eskorta, si më kuptuat? Përforcimet e Pelikani Security mbërin. Salla operative njofton më një herë policinë e shtetit. 129-a, më dëgjon? Salla operative Pelikan Security numër 2, ju njoftoj se eskorta e shoqërimit të vlerave në destinacionin Durrës-Tiranë është sulmuar në segmentin Kashar. Ju lutem ndërhyni, kemi dërguar dhe grupet e gatshme. Kjo është vetëm një nga rastet kur ndërhyrja profesionale e Pelikanit shpëton transportin e vlerave të klientëve të tij. Një tjetër mënyrë se si Arms School Academy ofron shërbime individuale e civile, është ajo e trajnimeve për përdorimin e armëve dhe e qitjeve në poligon. Çdo qytetar mund të mbërrijë në ambientet e tyre në Kashar e të zgjedhë armën e preferuar në showroomin e kompanisë, ku mund të gjejë prodhimet më të fundit të markës Beret. Pra, duke qenë përfaqësues ekskluziv në Republikën e Shqipërisë, Bereta Holding, ne kemi armët e Beretës. Në rastin konkret është arma PX4 Storm, është arma PX4 Inox. Këto sa po kanë ardhur në kompaninë tonë, armët janë të certifikuara nga NATO, të certifikuara me ISO 9001-2008, të prodhim i Beretta Holding, i cila ka dalë në treg në vitin 1526. Ne përveç armëve të Berettës, kemi edhe Benelin, e cila hynë në kategorinë e armëve të gjahut, por është armë që përdoret dhe nga trupat tona që kemi për shoqërimin e vlera monetare. Pas zgjedhjes së armës, individi do marrë disa instruksione themelore për përdorimin e saj, do të pajiset me kartën digitale të personalizuar e më pas të kryej qitje në poligon. E rëndësishme tek qitja në poligon janë armët parsore, por janë dhe municionet. Sepse nëse ne do të kemi municionet të standardeve të NATO-s të certifikuara, nuk do të arrijmë të zhvillojmë një qitje normale. Kompania jonë ka marrë masa që municionet të jenë të fjogi. Pastaj garancia më e madhe është tek instruktorët, të cilët janë të diplomuar në fushën e armëve, instruktorët e brigadës zjarrit. Përveç asaj, poligoni plotëson të gjitha kriteret. Por sa e sigurt është të mbash një armë në shtëpi? Kryesisht shtetasit duhet kenë parasysh që ta mbajnë sa më larg familjarëve të tjerë, ata që kanë lejen e mbajtjes armëve, sidomos larg fëmijëve. Të mbajnë të ndara armën nga municionet. Të gjitha armët duhet të jenë të pajisura me një kyç të tillë. Pra arma do të jetë gjithmonë në këtë gjendje, me një kyç të tillë dhe këtë celsin zotëria e mban me vete. Gjithsesi, to duhet të jenë dhe në një kasafort. Nëse arma është e mbyllur me këtë celsin, djepi luajtës nuk shkon mbrapa, këreri nuk mund vendoset dhe duke mos u vendosur këreri me fishek dhe duke mos vajtë djepi luajtës mbrapa, i cili quhet ky këtu, nuk arrin të bëhet mbushja. Nëse përdorimi i armëve dhe qitja me to ka qenë një praktik tradicionale mashkullore, shekulli 21 ofron një panoramë të regjinore, femra po eksplorojnë gjithnjë më shumë edhe në këto territore.